Familja Sot, programi më i ri në Radio Shtanë. Familja Sot vjen çdo të premte në orën 12 me diskutime dhe këshilla nga Den dhe Semi. Martesa, prindërim, komunikimi dhe rëndësia e tij dhe shumë problematika që lidhen me to. Të para këto përmes Biblës. Për të mësuar më shumë, na ndiqni dhe bëuni pjesë e jona. Për çdo pyetje që mund të keni, na shkruani në faqen tonë në Facebook. Na dërgoni një mesazh në inbox ose në numrat e telefonit 068 60 47 511 dhe 069 60 91 000. Familja Sot, një këshill e urtë për të zgjidhur vërtet problemin tuaj. Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në programin Familja Sot. Si gjithmonë është kënaqësi për ne që ju zgjidhni të kaloni këtë kohë të ditës suaj me ne dhe me programin ton. Si gjithmonë përpiqemi që të sjellim pranë jush gjëra që janë të rëndësishme për familjen tuaj, çështjet më të diskutuara apo pyetjet që bëhen më shpesh në ditët e sotme. Si gjithmonë, me mua në studio është Den dhe e falenderoj për gjithçka që ai ndan me ne. Mirë se erdhe Den. Thank you, good to be with you, Arta. Faleminderit, është kënaqësi të jem me ty, Arta. Në morinë e gjërave që ndodhin sot në botë, shumë herë ne ndihemi si të hutuar dhe duket sikur e kemi të vështirë të qëndrojmë për atë që besojmë. Kështu jemi lehtësisht të ekspozuar ndaj mashtrimit dhe kemi folur shumë për mashtrimin në programet tona të mëparshme. Si mund ta ruajmë ekuilibrin në jetën tonë, Den, në mënyrë që të mos mashtrohemi, pra si mund ta ruajmë veten tonë nga mashtrimi? Let's look at the example of Paul. Le të shikojmë shembullin e Palit. As he writes to the Roman Christians, Kur ai u shkruan romakëve të krishterë, see what he says to them le të shohim çfarë u thot atyre and about his own ministry. edhe për shërbesën. Romans 1, 8 and 9. Jemi te Romakët, kapitulli 1, vargjet 8 dhe 9. Së pari e falenderoj Perëndin tim me anë të Jezus Krishtit për të gjithë ju, sepse për besimin tuaj është folur në të gjithë botën, sepse Perëndia të cilit I shërbej me frymën tim në ungjillin e birit të tij, është dëshmitari im që unë nuk pushoj kurrë t'ju kujtoj. Can you read verse 10 also? Po lexoj edhe vargun 10. Duke kërkuar vazhdimisht në lutjet e mia, që mbase të më bëhet mbar një herë sipas vullnetit të Perëndis të vi te ju. So the first characteristics of this church Pra karakteristikat e para të kësaj kishe is their faith was being spread all over the world. është fakti që për besimin e tyre ishte folur në mbar botën. They had an outward focus, not an inward focus. Fokusi I tyre ishte I jashtëm, jo I brendshëm. Deception begins Mashtrimi fillon when we get our eyes on man. kur sytë tan vendosen tek njeriu. We take our eyes off Christ. Ne I heqim syt nga Krishti. If our eyes are on Jesus Nëse sytë tan janë tek Jezusi and not on ourselves dhe jo tek vetja jon and not on people, dhe jo tek njerëzit, we won't be disappointed. ne nuk do të shkënjehemi. When we look at people, Kur ne shohim njerëzit, people fall and they fail. njerëzit rrëzohen dhe dështojnë. When we look at ourselves, Kur shohim veten, we can see weakness. shohim dobësi, We can see limitations. shohim kufizime. But the faith of these Roman Christians Por besimi që kishin këta besimtar romak was centered in Jesus Christ. ishte I përqendruar te Jezus Krishti. He was their peace. Ai ishte paqja e tyre. He was the author of their faith. Ishte autori I besimit të tyre. He was the substance of all that they had in God. Ai ishte substanca e gjithçka që ata kishin te They Perëndia. were Christ-centered. Ata ishin të përqendruar te They Krishti. were cross-centered. Ishin të përqendruar tek kryqi. They were looking out to the world. How can we spread the good news? Ata e shihnin botën dhe pyesnin si mund ta ndajmë lajmin e mirë. They were like Paul. Ata ishin si Pali. He said, I serve God Ai tha, unë I shërbej in the Perëndis preaching of the gospel of his son. dhe te predikimi I ungjillit të birit të tij. I serve him in my spirit. Unë I shërbej atij në frym, With the deepest part of his heart, me thellësinë më të thellë të zemrës së tij. his goal was the gospel. Qëllimi I tij ishte ungjilli. Paul was nothing without the gospel. Pali ishte asgjë pa ungjillin. He had no life without the gospel. Ai nuk kishte jetë pa ungjillin. Is our life centered in the gospel A është jeta jonë e përqendruar te ungjilli and centered in Jesus Christ? dhe e përqendruar te Jezu Krishti? Is the most important thing that we hope for Albania A është gjëja më e rëndësishme që ne shpresojmë për Shqipërinë? that the gospel will be heard and received by everyone? Që ungjilli të dëgjohet dhe të pranohet nga të gjithë. That's far better than anything else could happen to Albania. Kjo është gjëja më e mirë që mund t'i ndodhë Shqipërisë. No EU membership, Jo antarësia në Bashkimin Evropian. no amount of economic prosperity,
Asnjë lloj mirëqenieje ekonomike can ever equal what God can do nuk mund të barazohet me atë që Perëndia mund të bëjë when He changes people's hearts. kur ai ndryshon zemrat e njerëzve. We have to be thinking of others coming to Jesus Ne duhet të mendojmë që të tjerë të vinë te Jezusi and taking the gospel to a new place dhe ta çojmë ungjillin në një vend të ri, instead of shutting ourselves in and hiding në vend që ta mbyllim veten tonë dhe të fshihemi and just focusing on ourselves. dhe të fokusohemi te vetja jon. We have to focus on others Ne duhet fokusohemi tek të tjerët, and God's kingdom and God's cause. te mbretëria e Perëndis dhe te kauza e Perëndis. Because if we're looking at Him, Sepse nëse shohim if we're atë, looking at Him and if we are living for Him sepse nëse jetojmë për të and we're serving Him, dhe i shërbejmë atij, not man, jo njeriu, not pleasing man, jo të kënaqim njerëzit, then we won't be disappointed. atëherë nuk do të We zgënjehemi. have to stay balanced Ne duhet të ruajmë ekuilibrin, by a life in the Word, duke pasur një jetë në fjalë, by a pure devotion to Jesus, duke pasur një devocion të pastër ndaj Jezusit, by living in daily repentance, duke jetuar çdo ditë me pendes and by associating with godly people, dhe duke u shoqëruar me njerëz të by perëndishëm, being willing to be corrected, duke qenë të gatshëm për të ndrequr, by being part of a church, duke qenë pjesë e një kishe and feeding on the Word of God dhe duke ushqyer në fjalën e by Perëndis. ourselves Vet in the church. në kish, Listening to Radio 7 is good. edhe të dëgjosh Radio 7 është gjë e mirë, Keeping the cross in our lives. duke mbajtur kryqin në jetën tonë. Pra duket që kisha është shumë e rëndësishme për ecjen me Perëndin. Përse është kjo? Dhe një pyetje tjetër që doja të bëja dhe në lidhje me këtë është pse disa njerëz largohen nga kisha dhe përjashtojnë veten e tyre nga shoqëria me besimtarë të tjerë. To answer the question, Për të përgjigjur kësaj pyetje, let's look together at Hebrews chapter 10, le të shohim së bashku nga libri i Hebrejve, Verses- kapitulli 10, verses 19 through 25. vargjet 19 deri në 25. Duke pasur pra vëllezër guxim për të hyrë në shenjtore me anë të gjakut të Jezusit, me anë të një udhe të re dhe të gjallë që ai përuroi për ne me anë të velit, do me thënë të mishit të tij, edhe duke pasur një kryeprift mbi shtëpinë e Perëndis, le t'i afrohemi me zemër të vërtet, në siguri të plot besimi, duke i pasur zemrat tona të spërkatura, do me thënë të pastruara, prej ndërgjegjes së ligë dhe trupit të larë me ujë të pastër. Le të mbajmë të patundur rrëfimin e shpresës sonë, sepse besnik është ai që premtoi, dhe le të kujdesemi për njëri tjetrin për të nxitur për dashuritë dhe veprat mira, pa hequr dorë nga të mbledhurit ton, sikurse kanë zakon disa, por të nxisim njëri tjetrin, aq më tepër se e shihni ditën që po afrohet. The beginning of this passage tells us Fillimi i këtij pasazhi na tregon that as believers we have an open way into the presence of God. se si besimtar ne kemi një udhë të hapur për te Perëndia. It's so important Është shumë e to rëndësishme recognize who the church is. të kuptojmë se cila është kisha. The church is the representative of God on earth. Kisha është përfaqësuesja e Perëndisë këtu në tokë. Jesus has gone up into heaven Jezusi është ngjitur lart në qiell and He sent the Holy Spirit down to the church. dhe dërgoi te kisha frymën e shenjtë. And we represent God. Dhe ne përfaqësojmë Perëndin. We present to the world Jesus Christ. Ne i prezantojmë botës Jezus Krishtin. This is the power of the church. Kjo është fuqia e kishës. It is the only force on earth Është forca e vetme në këtë that tokë can change the hearts of men, që mund të ndryshojë zemrat e njerëzve, that can teach men që mund t'i mësojë njeriu and uphold the truth in men's lives dhe të ngretë të vërtetën në jetën e njerëzve, by teaching and living the Word of God. duke jetuar dhe duke mësuar fjalën e Perëndisë. We are the body of Christ. Ne jemi trupi i Krishtit. He activates us. Ai na aktivizon ne. He is the power, Ai është fuqia, but we are the body. por ne jemi trupi. We take action Ne veprojmë, because He inspires us and energizes us. sepse ai na frymëzon dhe na jep energji. And because of this, Dhe fal kësaj, we have such great privileges ne kemi privilegje të mëdha by the blood of Jesus me anë të gjakut të Jezusit, to draw near, që të afrohemi, to come close to God që të vimë pranë Perëndis, with a true heart, me një zemër të vërtetë, with a full assurance of faith, me siguri të plot besimi, because we've been sprinkled in our hearts by the blood of Jesus. sepse zemrat tona janë spërkatur me gjakun e The Jezusit. Word of God is washing us. Fjala e Perëndis po na lan. We have to keep hearing the Word. Ne duhet vazhdojmë ta dëgjojmë We must fjalën. continually read it Ne vazhdimisht duhet ta in lexojmë private, privatisht and we must hear it dhe duhet ta dëgjojmë in the public meeting.
në takimet publike. We can hear it through others. Ne mund ta dëgjojmë përmes të tjerëve. And through this power, Dhe përmes kësaj we fuqie, hold on to our hope and our faith. ne mbahemi te shpresa dhe besimi ynë. And we encourage one another Dhe ne e inkurajojmë njëri by tjetrin sharing our faith and our love with one another duke ndarë besimin dhe dashurinë tonë me and njëri by meeting tjetrin together dhe duke u takuar së so that we bashku continue to do good. që të mund të vazhdojmë të bëjmë të And we mirën. must not give up the habit of joining together with fellows who Then- have faith like us. Dhe nuk duhet të heqim dorë së mbledhurin me besimtarë që kanë të njëjtin besim si ne. The day of Jesus coming is soon. Dita e ardhjes së Zotit është afër. So we must serve one another, Ndaj ne duhet të shërbejmë njëri tjetrit, strengthen one another, të forcojmë njëri tjetrin and help each other dhe të ndihmojmë njëri all the tjetrin way along. gjatë gjithë rrugës. We have to reconcile with our brothers and sisters. Ne duhet të pajtohemi me motrat dhe vëllezërit tanë. There will always be disagreements Do të ketë gjithmonë mosmarrëveshje, because humans are not perfect. sepse njerëzit nuk janë të But in përsosur. the same way Por në të njëjtën mënyrë, that we have to make things right ne duhet i ndrejqim gjërat. when we offend a friend, Kur fyem një mik, have a problem in our family, kur kemi një problem në familjen or tonë with our parents. ose me prindrit So tanë. we must understand Ndaj ne duhet kuptojmë the church is made of people, që kisha është e përbërë nga njerëz and therefore people have weaknesses. dhe duke qenë se njerëzit kanë dobësi, Some have grown in the faith, disa janë rritur në besim, some have a strong personality, disa kanë një personalitet më të fortë, some are very gentle. disa janë shumë të butë, Everyone's at a different level, të gjithë jemi në nivele të ndryshme, but the church is important por kisha është e rëndësishme, because we strengthen each other. sepse ne forcojmë njëri And tjetrin. that's the power of the body of Christ. Dhe kjo është fuqia e trupit të Krishtit. Why do some people exclude themselves from the church? Përse disa njerëz e përjashtojnë veten nga kisha? There are different reasons. Ka arsye të ndryshme. Maybe they're offended with the pastor. Mbase janë të fyer nga pastori, He didn't shake their hand, mbase nuk u dha dorën, or he didn't notice them. ose nuk i vuri re. Maybe another believer disappointed them, Mbase ndonjë besimtar tjetër i ka zgënjur, or they think I've heard this before, ose mendojnë unë e kam dëgjuar këtë gjë më parë, or I don't feel as much in church as I once felt, ose nuk ndjej të njëjtën gjë që kam ndier më parë në kish, or I feel lonely now. ose tani ndihem i vetmuar. None of these are good enough reasons. Të gjitha këto arsye nuk mjaftojnë. Are you serving God or man? Po i shërbeni Perëndis apo njeriu? Are you going to leave Jesus because somebody made a little mistake? A do të largoheni nga Jezusi për shkak se dikush bëri një gabim të vogël? The same thing faced Jesus' disciples. Me të njëjtën që u përballën edhe dishepujt e Jezusit. Many went back from following Jesus. Shumë hoqën dorë së ndjekur They Jezusin. didn't understand his words. Ata nuk i kuptuan fjalët e tij. They didn't understand what he was doing. Ata nuk e kuptuan atë që ai po bënte. They didn't see as many miracles. Ata nuk pan shumë mrekulli. Or they were offended at his words. Ose u fyen nga fjalët e tij. And Jesus said to his 12 disciples, Dhe Jezusi u tha 12 dishepujve të tij: will you also go away? Mos doni të largoheni dhe ju? Will you also be offended? A do të fyeni dhe ju? That's what God asks all of us. Perëndia na bën këtë pyetje të gjithëve. Everybody will have the chance to be offended. Të gjithë do të kemi mundësinë për të qenë të fyer. If you live in the world, Nëse jeton në botë, offenses will come. fyerje do të vinë. You can't live here Nuk mund të jetoni without këtu somebody hurting you. pa që ndikush që do t'ju lëndoj. But when they hurt you, Por kur ju will lëndojnë, you become bitter do or të will you become hideroheni better? apo do të bëheni njerëz më të mirë. What will you do? How will you respond? Çfarë do të bëni? Si do të Will përgjigjeni? you give your hurt to Jesus A do t'ia dorëzoni Jezusit lëndimin tuaj or will you let it take you away from him? apo do ta lejoni lëndimin që t'ju largoj nga Jezusi? Will you let him heal you? A do ta lejoni atë që t'ju shëroj? Some people leave the church Disa njerëz largohen nga kisha because they're afraid of what the neighbors say. sepse kanë frikë nga ajo që fshinjët mund të thonë. You have to find a way Ju duhet të gjeni një mënyrë to gather with believers. që të mblidheni me besimtarët. In Kosovo, sometimes believers go to another town and go to church there. Në Kosovë, ndonjëherë besimtarët shkojnë në një qytet tjetër për të shkuar në kish, Because in their own village, sepse në fshatin e tyre everyone would watch them going in and out. mund të shohin të gjithë teksa futen në kish, And shkojnë e dalin. maybe it's a very strong religion in that village. E mbase në atë fshat feja është e fortë. So they go to another town for church. Ndaj për të shkuar në kish zgjedhin një qytet tjetër. I know one man here in Tirana. Unë njoh një burr këtu në Tiranë. He was saved right at the beginning. Ai u shpëtua që në fillim, In the early 90s, në fillim të viteve 90. he went to the stadium where there was a crusade. Ai shkoi në stadium ku ishte një fushat And he heard the gospel.
Dhe ai dëgjoi ungjillin. He received Jesus in his heart. E pranoi Jezusin në zemrën e And he vet. was so full of joy. Dhe ishte plot gëzim. And then physically he was very sick. Mirë po fizikisht ishte shumë i And the sëmur. evangelist prayed for him. Dhe ungjilltari u lut për And të. he was healed. Dhe ai u shërua. And for the next 25 Dhe years, për 25 vitet e tjera, until he died, he never missed a Sunday going to church. derisa vdiq, ai nuk mungoi asnjë të diel në kish. But right at the beginning, Por që në he had to fillim, make a decision. ai duhet të merrte një vendim. He had to leave his house early in the morning on Sunday morning Të dielën në mëngjes ai duhet të largohej nga shtëpia e tij herët, because he had many friends and relatives, sepse shumë miq dhe të afërm, and they would always come to his house to visit him. ata vinin në shtëpinë e tij për ta vizituar. And once they came in, Dhe kur vinin, they weren't going to go out. nuk largoheshin. So he had to leave Ndaj ai duhet largohej and go early to the church dhe të shkonte herët në or kish, go early near the church ose të shkonte herët pranë and kishës wait till the service time. dhe të priste derisa të fillonte shërbesa. And after some months, Dhe pas disa muajsh, they learned that he wasn't going to be there on Sunday. ata mësuan se ai nuk do të ishte atje të He dielave. was faithful all of those years. Ai ishte besnik gjatë gjithë atyre He viteve. brought so many blessings. Ai solli shumë bekime. His face always shined with God's love. Fytyra e tij shkëlqente gjithmonë nga dashuria e Perëndis. I went to church with him for 8 years here in Tirana. Unë shkova në kish me të për 8 vjet këtu në Tiranë. Now he's with the Lord. Tani ai është me Zotin. I have no doubt where he is. Unë nuk kam dyshime për vendodhjen e tij. Glory to God. Lavdi Perëndis. Në fillim të kësaj serie, unë përmenda se shtysa kryesore për zhvillimin e kësaj serie, pra të këtyre 4 programeve në lidhje me mashtrimin, ishte ngjarja që ndodhi në kombinat. Pa dyshim që për të u fol shumë gjatë në media dhe kishte mendime nga më të ndryshmet, madje edhe mendime që kundërshtonin njëri tjetrin. Unë nuk doja të ndalesha te kjo ngjarje, por pyetja që do t'i bëja Denit ka lidhje me mashtrimin, sigurisht dhe me median. A është media një burim i mashtrimit? Dhe cilat janë disa nga problemet apo rreziqet që shoqërohen me mënyrën se si vepron media. Media refers to various means of communication. Media i referohet disa mjeteve të komunikimit. For example, TV, radio, and newspaper. Për shembull, televizioni, radio, gazeta. Also, many people get their news from the internet. Gjithashtu shumë njerëz i dëgjojnë lajmet nga interneti. But we think of the press or news reporting. Pra ne mendojmë për shtypin, raportimin e lajmeve. So we have to think about the nature of journalism. Dhe duhet të mendojmë për natyrën e gazetarisë. Why does it seem like there's so much division today? Pse duket sikur ka shumë përçarje sot? Many times the media, Shumë herë media, because media is driven by controversy, duke qenë se media udhëhiqet nga gjëra që kundërshtojnë njëra tjetrën, it has to get your attention. kërkon të tërheq vëmendjen tuaj. So it covers the extremes of life. Pra, përfshin ekstremet e jetës. It has to. Duhet ta bëj këtë Who's gjë. going to watch the news Ndryshe kush do t'i shoh lajmet? if it just covers the average family, Nëse flitet vetëm për familjet e zakonshme, just having a peaceful, quiet day? që kalojnë një ditë të qetë, But that's not what we hear. por nuk është kjo ajo që dëgjojmë. We hear the bad news. Ne dëgjojmë lajmet e këqija. And how does it affect us? Dhe si ndikon kjo tek ne? You see, the media, Media, whether it is the news qofshin lajmet, or comedy apo komedit, or movies, apo filmat, it seems to go further and further. duket se që shkon gjithnjë e mëtej. For example, we watch a funny comedian. Për shembull, ne shohim një komedian, He starts out and he's very funny. ai fillon dhe është përqeshur, But after he has done many programs, por pasi ka bërë shumë programe, he runs out of clean jokes ati mbaron shakat e pastra and it becomes more dirty, dhe bëhet gjithnjë e më i pisët. more bad language, Përdor më shumë gjuhë të pahishme, more immorality. përdor më shumë imoralitet. And so the media and the television, Kështu që media dhe televizioni they keep pushing the limits. vazhdojnë të shtynë deri në limit. It's hard to go further and further. Është e vështirë për të shkuar më tej. That's why it's so hard for a moral person to be in the entertainment industry. Japse është shumë e vështirë për një njeri moral që t'ja dalë mban në industrinë e medias. And if you have a Christian friend working in media, Dhe nëse keni një mik të krishterë që punon në media, pray for them lutuni për të, because it's not easy sepse nuk është e lehtë to keep your integrity and purity. për të ruajtur pastërtinë dhe integritetin. The news is constantly on the television and on our phones. Ne I marrim lajmet vazhdimisht në televizion edhe në telefona. It seems like only extremely bad things are happening all the time. Duket sikur gjatë gjithë kohës ndodhin vetëm gjëra të këqija ekstreme.
And the people that are making the most noise and shouting loud enough get the most attention. Dhe njerëzit që bërtasin më shumë, bëjnë më shumë zhurmë, fitojnë më shumë vëmendje. But that's not the real world. Por kjo nuk është bota e vërtet. We have another problem with the media. Ne kemi një problem tjetër me media. There's much fake news. Ka më shumë lajme të reme. Did you know that they studied on Instagram A e dini që bën një studim mbi Instagramin to see what news were resent and reposted? për të parë se cilat lajme postoheshin. And 10 times more of the false stories and fake news were reposted than the truth. Dhe lajmet e reme postoheshin 10 herë më shumë se sa e vërteta. It was interesting. Ishte interesante. Most of the fake news Shumica e lajmeve të reme that was sent out into the world që dilnin shpërndaheshin nëpër botë at the time of the last American elections, në zgjedhjet e fundit të Amerikës, do you know where it came from? It came from Veles, Macedonia. a e dini se nga erdhi? Erdhi nga valesi i Maqedonisë. Some young men Një i ri found that they could post fake stories. zbuloi se mund të postonte lajme të reme, For example, histori të reme. something outrageous. Për shembull diçka të jashtëzakonshme, For example, something outrageous about a politician. diçka të jashtëzakonshme për një politikan, For example, against Hillary Clinton kundër Hillary Clinton or Donald Trump. ose Donald Trumpit. And people would click on that story Njerëzit klikonin mbi atë histori, by the millions kishte miliona njerëz që because they klikonin në wanted atë to read histori, a scandal. sepse ata donin të lexonin rreth skandalit And they would get some money dhe ata fitonin para because there were advertisements on the site. sepse anash tyre gjendeshin te reklamat. So they were making lots of money. Kështu që ata po fitonin shumë para. And this is a very solemn truth for us. Dhe kjo është një e vërtetë e plot për ne. Human beings enjoy lies more than truth. Qenjet njerëzore shijojnë më shumë gënjeshtrat se sa të vërtetën. Jesus said the same thing. Jezusi tha të njëjtën gjë. This is the condemnation. Ky është dënimi. Light has come into the world, Drita ka ardhur në botë, but men love darkness rather than light por njerëzit duan errësirën më shumë se dritën, because their deeds were evil. sepse veprat e tyre janë të liga. So we all start out in darkness, Ndaj të gjithë ne fillojmë në errësirë, and then God in his mercy touches our heart, por Perëndia në mëshirën e Tij prek zemrën tonë and we see the light of the world, dhe ne shohim dritën e botës, that he is the truth, që ai është e vërteta. and we have to keep our eyes on him. Dhe ne duhet i mbajmë syt tanë tek ai. The news is not light. Lajmi nuk është dritë, It's not all truth, nuk është e vërteta e plot. and it can even corrupt morals. Madje mund të korruptojë moralet tona. We read that in 1 Corinthians 15:33. Të e lexojmë tek e parë e Korintasve 15 vargu 33. Mos u gënjeni, shoqëritë e këqija prishin zakonet e mira. So what we listen to, Pra ajo që ne dëgjojmë, who we listen to, ai të cilin dëgjojmë, it changes us na ndryshon for the better për mirë or for the worse. ose për keq. This is very important for our children too. Kjo është e rëndësishme edhe për fëmijët tan. What are they listening to? Çfarë po dëgjojnë We must ata? consider the importance of the entertainment media Ne duhet marrim në konsiderat argëtimin përmes medias and the influence of the internet. dhe ndikimin e internetit. For our children, Për fëmijët tan it's so important është shumë e rëndësishme what they're being fed. ajo me të cilën ata po ushqehen. Remember this, Mbani mend këtë. what they're watching Ajo që ata po will shohin become their values. do të kthehet në vlerat e tyre. What they're listening to, Ajo që ata po dëgjojnë, what they're singing, ajo që ata po what këndojnë, they're saying, edhe ajo që ata po thonë, it's changing them either for good or worse po e ndryshon ata për mirë ose për keq, every day. çdo ditë. Because what's put into the heart Sepse ajo që futet në zemër will come out of the mouth. do të dalë nga goja. And from what's in the heart come all of the actions. Nga ajo që kemi në zemër, tregojmë edhe sjelljet tona. So their behavior is directly related to what they hear and see. Kështu që sjellja e tyre është e lidhur drejt për së drejti nga ajo që shohin dhe dëgjojnë. Mother and father take care. Nëna dhe babai kujdesen, Watch over their hearts kujdesen për zemrat e tyre, because they can be easily influenced. sepse ata mund të ndikojnë lehtë. I read on the internet, Në internet kam there are lexuar so many websites që ka shumë websajte that will tell you this. që do t'ju thonë këtë. The Harry Potter series is a perfect education in witchcraft and magic. Seria e Harry Potterit është e përsosur për edukimin në lidhje me magjinë e zezë. In a world like this, Në një botë të tillë, offensive material is everywhere. materialet fyese gjenden ngado.
You don't want your children to grow up Nuk do doni që fëmijët tuaj të rriteshin, casting spells on people, duke hedhur mallkime mbi njerëzit, trying to control other people. duke u përpjekur që t'i kontrollojnë të tjerët. You want them to have faith in God. Ju do doni që ata të kenë besim tek And Zoti. it takes more than just going to Sunday school one time a week in Dhe church. duhet më shumë se sa të shkosh një herë në javë në shkollën e të dielës. We've got to teach them the Word of God Ne duhet u mësojmë atyre fjalën e by Perëndis, reading the Word of God and praying with them. duke e lexuar fjalën e Zotit dhe duke u lutur me Shut ta. off the media. Duhet të fikim median. God has good news. Perëndia ka lajme të mira. There'll be many bad news days. Do të ketë shumë ditë me lajme të këqija. Don't pay too much attention to it. Mos I kushtoni shumë The vëmend. politicians will always fight, Politikanët gjithmonë do të grinden, but there are many good things about Albania. por ka shumë gjëra të mira për Shqipërinë. Many Albanians have come back from America and China. Shumë shqiptar janë kthyer nga Amerika dhe nga Kina. I know more than one Unë njoh më shumë se një, who say, I'll never go back që thot nuk do të kthehem më because of COVID-19, për shkak të COVID-19, because of the pollution, për shkak të ndotjes, because of many bad things. për shkak të shumë gjërave të këqija. Start listening to God's news. Filloni të dëgjoni lajmet e Read Perëndis. the Bible Lexoni Biblën before you read the newspaper. para se të lexoni gazetën. Make sure that what comes into your house Siguroni që ajo që futet në shtëpinë is tuaj clean and pure. të jetë e pastër. I know it's not easy. E di që nuk është e lehtë, My wife and I check every movie por unë dhe gruaja ime kontrollojmë çdo film before we let our children watch it. para se fëmijët tanë ta shohin atë. It's our duty. Është detyra jon. Do your duty. Bëni detyrën I tuaj. know that Albanians know their duty. Unë e di që shqiptarët e njohin detyrën And e it's a tyre matter of honor that we do it. dhe është çështje nderimi nëse e bëjmë. Gjithsesi den, po të themi njerëzve që I kemi bërë të gjitha këto gjëra që ti sapo përmende, do të hasim një lloj kundërshtie ndaj tyre, madje edhe mund të na thonë fjalë të këqija dhe ndonjëherë edhe të ndihemi se kur jemi duke u persekutuar prej fjalëve të tjerëve apo prej veprimeve të tjerëve. Atëherë, si mund të reagojmë kur ndeshemi pra me këto veprime nëse bëjmë vullnetin e Perëndis? What to do Çfarë të bëjmë? when people attack us Kur njerëzit na or sulmojnë spoken evil of, ose flasin keq kundër nesh, when we've done the will of God? ndërkohë që ne kemi bërë vullnetin e Zotit. Don't be ashamed. Mos keni turp nga kjo. Don't be condemned. Mos e dënoni veten. Don't feel guilt and sadness. Mos ndjeni faj apo trishtim. We were preaching the gospel in Jakova. Ne ishim duke ndarë ungjillin në Gjakov. It was in 1997. Ishte në vitin 1997. There were rumors of war, Kishte thashe theme për luftën and we were right in the center of Jakova. dhe ne ishim në qendër të Gjakovës. We had permission from the Serbian police to do an evangelism, Patëm lejen nga shërbimi serb për të bërë një ungjillizim so believers were giving their testimony. dhe besimtarët po ndanin dëshminë e tyre. They listened to every word we said, Ata po dëgjonin çdo fjalë që ne po thoshim. and they were satisfied we weren't causing any trouble, Ata ishin të kënaqur ne nuk po shfaqnim ndonjë problem, so we continued on. ndaj mund të vazhdonim. Then we went to another place. Më pas shkuam në një vend tjetër. We were in the bazaar, Ne ishim në pazar and we were preaching the good news, dhe po ndanim lajmin e mirë and it was a strong experience. dhe ishte një përvojë fort And two young men started to fight dhe dy të rinj filluan të grindeshin because one was trying to interrupt us, sepse njëri po përpiqej të na ndërpriste and the other one wanted to hear the gospel. ndërsa tjetri kërkonte të dëgjonte They were ungjillin. both unbelievers, Të dy ishin jo so they besimtarë. started to fight, Ndaj filluan të grindeshin and one hit the other. dhe njëri qelloi tjetrin. And all the believers felt very bad. Dhe të gjithë besimtarët u ndjen shumë keq. They were thinking, maybe we caused the fight. Ata po mendonin mbase e shkaktuam ne grindjen And we reassured them, dhe ne I siguruam, you did nothing wrong. ju nuk bët asgjë të gabuar. You were preaching the gospel. Ju po predikoni ungjillin. You didn't cause any fight. Nuk shkaktuat asnjë grindje. They fought. Ata luftuan me njëri But what tjetrin. you did was the command of God. Ndërsa ajo që ju bët ishte urdhërimi I Perëndis. Don't get under condemnation, Mos e dënoni veten, but stand firm. por qëndroni të patundur. Jesus said it will turn out to you for a testimony. Jezusi tha që kjo do të jetë dëshmia juaj. He said you're going to be hated by the world. Ai tha që ju do të urreheni nga bota. And the church has to be in some ways. Dhe në disa mënyra kisha duhet jetë. It has to be despised. Duhet të përçmohet, Because if we live different than the world, sepse nëse do të jetonim ndryshe nga bota, if we don't live in immorality, nëse nuk jetojmë në imoralitet, if we are people that keep our word,
Nëse jemi njerëz që e mbajmë fjalën, if we are people that will never take anything not ours, nëse jemi njerëz që nuk vjedhim, we're going to be a rebuke to them. ne do të jemi qortim për ta. We're going to show them what they're doing wrong Do t'u tregojmë atyre çfarë janë duke bërë gabim, because we're an example of what should be done. sepse jemi shembull i asaj që duhet bërë. And so the world will, one sense, hate us, Ndaj në një kuptim, bota do të na urrejë. but yet we can be very attractive to the world in another sense Megjithatë mund ta tërheqim vëmendjen e botës në një kuptim tjetër, because of our love and care for others, për shkak të dashurisë dhe kujdesit ton për të tjerët, because of our patience with people, për shkak të durimit ton me njerëzit, and because of our patience with God. dhe për shkak të durimit me Zotin. We'll be different. Ne do të jemi ndryshe. We'll be lights in the world. Ne do të jemi dritë në botë. Both are required in the days we live in. Të dyja kërkohen në ditët ku jetojmë. Both have a great reward. Të dyja kanë një shpërblim të madh. Unbelievers can look. Jo besimtarët mund të shohin, They can say, how can you keep trusting God when things are not going for you good? dhe ata mund t'ju pyesin, po si mund të vazhdosh t'i besosh Perëndis kur gjërat nuk po shkojnë mirë? But yet you stay faithful Megjithatë ju qëndroni besnik, and you don't give up dhe mos u dorëzoni. and you keep believing Vazhdoni të besoni, until God then blesses you. derisa Perëndia t'ju bekojë. Eventually God will bless you. Në fund Perëndia do t'ju bekojë. He may test your patience. Mund ta testoj durimin tuaj, But see, we're qualifying to inherit a kingdom. por ne jemi të kualifikuar për të trashëguar një mbretëri. We're going to inherit a kingdom. Ne do të trashëgojmë një mbretëri And we have to be worthy of that kingdom. dhe duhet jemi të denjë për atë mbretëri And we have to suffer for it. dhe duhet të vuajmë për të. The servant of the Lord must not fight and contend. Shërbëtori Perëndis nuk duhet të grindet. He must be patient, Ai duhet jetë i duruar, gentle, i butë, humbly instructing those duke udhëzuar të tjerët me butësi. who are just fighting themselves Ata që po luftojnë me veten, because they're fighting the truth. sepse po luftojnë të vërtetën. But he must gently give the truth Por me butësi ai duhet të shpalos të vërtetën, so that he can convince others në mënyrë që t'i bindë të tjerët by his self-control, me anë të vetë kontrollit, by his patience, me anë të durimit të tij and by the truth he speaks dhe me anë të vërtetës që ai flet, while he prays for them. ndërsa lutet për ta. That God will grant them repentance Që Perëndia do t'u japë atyre pendimin, so that they can come to the knowledge of the truth. që ata të vinë në njohjen e të vërtetës. Because those who oppose the gospel, Sepse ata që e kundërshtojnë ungjillin Satan has taken them captive. janë robër të Satanit. But Paul told Timothy, Por Pali i tha Timoteut, be gentle to all men. "Ji but me të gjithë njerëzit, Be a servant of God. ji një shërbëtor i Zotit, So we should bear with people, kështu që të durojmë me të gjithë njerëzit, not thinking they can never change. të mos mendojmë se ata nuk do të ndryshojnë kurrë. We tell them the truth. Ne u themi atyre të We don't vërtetën. excuse them in their wickedness. Nuk i justifikojmë në paudhësitë e tyre. We don't please them in their doing wrong. Nuk i kënaqim ata në gabimet e tyre. We don't give our approval, Nuk i japim miratimin ton, but we do give them the love of God. por i japim dashurinë e Perëndis. We make sure that they know where we stand. Sigurohemi që ata ta dinë se ku qëndrojmë ne. God has a great testimony Perëndia ka një dëshmi të madhe that he will receive through your life. që ai do ta marrë përmes jetës tuaj. Let's end with the words of Mark 13:9 through 11. Le ta mbyllim me fjalët tek Marku, kapitulli 13, vargjet 9 deri në 11. Por kujdesuni për veten, sepse do t'ju dorëzojnë gjyqeve dhe do t'ju rajnë ndër sinagoga. Do t'ju nxjerrin përpara qeveritarëve dhe mbretërve për shkakun tim, si dëshmi për ta, por më parë duhet që të përhapet ungjilli ndër gjithë kombet. Por, kur t'ju çojnë për t'ju dorëzuar, mos u shqetësoni që më parë për atë që duhet të thoni, dhe as mos e paramendoni, por thoni çfarë t'ju jepet në atë çast, sepse nuk jeni ju që flisni, por fryma e shenjtë. He will be with you. Ai do t'jetë me ju. It shall be a testimony. Kjo do t'jetë një dëshmi. God shall get glory, Perëndia do të marrë lavdin and you shall get the joy. dhe ju do të merrni gëzimin. God bless you Zoti ju as bekoft, you stand firm ndërsa qëndroni të palëkundur against fear kundër frikës and not letting go dhe nuk hiqni dorë of your faith in the Lord no matter what anyone says. nga besimi juaj tek Zoti pavarësisht se çfarë thon njerëzit. Faleminderit Den. Shpresojmë dhe lutemi që të gjitha këto fjalë të jenë një inkurajim për të gjithë ata që na kanë ndjekur në këto momente. Kemi mbritur kështu në fund të programit tonë edhe për ditën e sotme.
Si gjithmonë ju inkurajojmë të na shkruani komentet edhe mesazhet tuaja në adresat që japim në fillim dhe në fund të programit. Gjithashtu, të ndani programin Familja Sot në YouTube me miqt apo të afërmit tuaj që mund të kenë nevojë për këto programe. Deri herë në ardhshme, miru dëgjofshim. Familja Sot, programi më i ri në Radio Shtan. Familja Sot vjen çdo të premte në orën 12 me diskutime dhe këshilla nga Den dhe Semi. Martesa, prindërimi, komunikimi dhe rëndësia e tij dhe shumë problematika që lidhen me to. Të para këto përmes Biblës. Për të mësuar më shumë, na ndiqni dhe bëuni pjesë e jona. Për çdo pyetje që mund të keni, na shkruani në faqen tonë në Facebook. Na dërgoni një mesazh në inbox ose në numrat e telefonit 068 60 47 511 dhe 069 60 91 000. Familja Sot, një këshill e urtë për të zgjidhur vërtet problemin tuaj.